Të mëshuarit që shesin në trotuaret e tiranës janë alergjia më e madhe krejë bashkja ku terion viliaj dhe policis që zbëton urdhrat e ti. Rastet kur policet bashkja kanë terrorizuar të mëshuarit që shesin qese me fruta perime trotuareve të krye qytetit, janë të shumë ta pasi arsuetimi tyre lidhet me zënjën e hapsirave publike. Po kur bizneset zgjerohen dherit në trotuar dhe rukë, policia bashkja kembëllë syt dhe bëhet qore para ankesave të qytetarve. Së fund një qytetar ka denoncuar në redaksin ton zënjën e trotuareve nga bizneset në rrugën 5 maj. A i ka të reguar me pamje se këto bizneset të rektojnë malrat e tyre në trotuar dhe rrugë, tuk e blokuar protësisht kalimin për këmbësorët. Qytetari shprehet se një praktike tjil rezikon jetën e kalimtarve, pasi u duhet të hecin paralel me makinat. A i bënë thjerje policisë bashkjake që të marë masat të minjë hershme pasi kjo model Ndiqet edhe në zona të tjera, mjaft të populluara të Tiranës.